si vende custodiot Universalia, Universiteti e ka në imanencën e ti publikën, pra edhe politikën. Andaj themelimi një universiteti është gjithmonë edhe një akt politik. E sot në shtetësinë dhe pavarësinë e Republikës sonë, nuk ka institucion me rol dhe kontribut më të madhë se Universiteti Prishtinës. Andaj, tek sa kremtojmë ditë linjët në universitetit tonë, ne kremtojmë vetë rritjen tonë si shtetë. Dekade 5 të Universitetit Prishtinës, që dekade konsolidimit e digitalizimit dhe modernizimit. Dekade 6 të Universitetit Prishtinës, uroj të jetë dekade përplotësimit, të më të tjeshëm me praktika mësimdhënje të avancuara, me studentë të përkushtuar dhe shembullor, me hulumtime shkencore, si dhe publikime e botime edhe ndërkombëtare, si dhe me kontribut të vazhdueshëm, të përditshëm në sferën publike, në shoqërinë e në shtetin tonë. Për të kujtuar dhe për të festuar ditën e themelimit të këtij institucioni, ikonik dhe të pazëvendësueshëm për historinë politike, ekzistencën institucionale dhe dignitetin nacional të këtij vendi. Njerëzit që kërkojnë dhe krijojnë dije kanë një lidhje të posaçme që është rrjet në kohën hapësirë, por në kohë që po ndryshojnë dhe po ndryshojnë shumë, po ndryshojnë shpejt, ne duhet të rishojmë pozicionin tonë në mënyrë që të mund të vazhdojmë të jemi një burim i fuqisë dhe i qëndrueshmëri sociale, politike dhe ekonomike, e në mënyrë të veçantë që të vazhdojmë të shërbejmë si një qendër e mundësive dhe e përvojave arsimore të të rinjve dhe të rejave tona në përputhje me talentet dhe aspiratat e tyre të jashtëzakonshme. Përtej rolit më gjerë, social universiteti ka një mision të përjetëshëm e të pa ndryshueshëm, që është gjetja e të vërtetës, por gjeturit e vërtetës kërkon përpasoj përpjekjet përhershme, që të ndryqohet e vërteta neve na duhet argumenti, na duhet arsyeja. Por është një histori e jetuar, histori që na bën të ndihemi se i përkasin botës e emancipuar, botës e dijes dhe të nxënjes, të shkencës, të artit dhe të ndryqimit të mendjes. Në të njëjtën kohë, Universiteti Prishtinës është histori e Kosovës, historie idealeve të saj për liri dhe dignitet, për vetë respekt, për subjektivitet shtetëror dhe mbetësi, për realitetin që jetonim dhe për ëndrat që ne i vritnin ende pa marrë krah. Kjo histori mbi 50 vjeçare Universitetit të Prishtinës na bën me dije se ne kemi potencial, kemi fuqi të brendshme, jemi të motivuar për të arritur synimet tona.